Përshëndetje, sot po përgatisim ëmbëlsira tepër të sheshme. Edhe çka është më rëndësi se përgatiten shumë lehtë. Fillojmë me recetën. Në tenxhere hedhim 1 litër qumsht. Tek qumshti shtoj 8 lugë të gjellës me sheqer. Mandej marrim 2 pako me puding të çokoladës. I hedhim tek qumshti. Vazhdojmë i përzim krejt me lugë. Pasi të filloj të tretjet pudingu, vazhdojmë edhe i zim pudingun, pra duke e përzier vazhdimisht që mos të ngjitet. Sa po të filloj me u nxej qumshti, shtova edhe 2 lugë të gjellës margarin ose gjalp. E përzim edhe presim që pudingu të filloj të trashet. Receti për e lehtë dhe e shijshme, edhe që ka shije shumë. Tash po shikoni që ka fillu me u trash shumë shpejt, do ta përzim edhe do e largojmë për 1 minutë, mjafton pra të trashet. Sa po e kemi largu nga zjarri, do shtojmë 80 gram çokoladë për gatim. Vazhdojmë me përzim që të shkrihet çokolada më shpejt dhe mandej do të shtojmë edhe ujë të ftohtë. Kësaj recete i hedhim 200 ml ujë të ftohtë edhe vazhdojmë e përzim. Përzierjen mund ta bëni edhe me një tel si ky këtu, por mund ta përzini që të përzihet më mirë me mikser për 2-3 minuta, kështu pra siç është e nxehtë. Menjëherë i marrim gotat edhe i mbushim. Kjo është receta që kishim përgatitur të dashur miq për sot. Besoni që të gjithë do ta pëlqeni këtë ëmbëlsirë teje të lehtë edhe teje të shpejtë. Tash mbushim gotat edhe e la pudingun që të ftohet mirë. Pasi të ftohet, atëherë do e dekoroni me çfarë të doni ose mund ta lëni edhe kështu, por ju them që është më e mirë se sa pudingu që ju mund ta bleni. Recetë tepër e shijshme e pudingës me çokoladë. Dhe tash krejt në fund, para se ta servoni, mund të hidhim nga pak fëstëk të grimcuar, edhe jep pamje, edhe shije gjithashtu. Kjo është e gjitha që kishim përgatitur për recetën e sotit. Shpresoj që do ju pëlqej edhe kjo recetë. Me receta të reja qëndroni me ne në vazhdim. Tash krejt në fund po u tregoj pse i kam hedhur ujë të ftohtë, për shkak se kur i hedhim ujë të ftohtë pudingut, siç mund ta shikoni, nuk krijon pra një shtresë të trashëmbe. Shtresa është e butë, pra edhe tepër e shijshme. Mirëmbëjtje.